30 vjeqari Eduard Kësola i arrestuar si i dyshuar për vrasjen e 27 vjeqarit prektonaj në shkodër ka muhuar autorësin e krimit. A i mësojt se ka deklaruar para grupit e timor se nuk as një lidhje me vrasjen e hasmit të familjes më keni arrestuar kot, nuk kam lidhje me njarjen, mësojt të ketë deklaruar a i para oficerve gjatë marje së parë në pyetje. Për të kryuar alibi, 30 vjeqari ka vijuar mëtej duke thënë se mbrëmje në së djeles nuk ka qenë fare pran lokalit ku vra prek tonaj, por nga në tjetër grupi e timor thot se ka prova shkencore që e implikojnë atë në vrasjen që dyshojt se ka si motiv gjakmarjen. Burimet thonë se për shkak të historisë vjetër të hasë mëris me sfiseve tonaj dhe kësola, banesa e 30 vjeqarit në lagjën gru dhe re ka qenë dërë të para që është kontroluar, aty blut nuk kanë gjetur armë, por Eduard Kësola është shëqëruar për verifikime. Analizat i kanë gjetur gjurë Baruti, që ka përvon sa i kishtë bërqitje me armëzjarë dhe forcon dyshimet e grupit hetimor, se 30 djeqari është pikërisht e ekzekutori i prektonajt. Bi bas të këtyre provave, Eduard Kësola u vunë pranga me akuzën e vrasjes për gjakmarje, ndërsa në vijim pritet të dalë para gjukatës së shkodrës për të njohur me akuzën dhe masën e sigurisë. Krimi ndodhi mbrëmjën e së djeles në fshatin grudere. Vrasësi si pas dëshmive hyri vetëm në lokal dhe pas i u kërkoj personave të tjerë të largohen, shkoj drejt prek tonajt, duke i thënë, ti e di që në nake borgjë. Eduard Kësola lindur në një caj shosh dhe banues në fshatin gru dhe re është i bjeri palë Kësolës, i cili është vrarë në vitin 1996 për një nga antaret e familjes tonaj.